Es-Selamu Alejkum Ju. Ne kemi një pyetje tjetër, thot, a lejohet të mbahen kafsht, është ashtu quajtur kafsht shtëpiake, si për shembull lepuri dhe një lloj i familjes së miut, i cili është hamsta në gjuhë, me emrin hamsta në gjuhën gjermane, thot, në shqip nuk e di si përkthehet, thot, është e dëshirueshme për vajzën time 6 vjeçare. Bismillah, alhamdulillah, wahdahu, wa ba'd. Lepuri është për kafshën halal. Andaj, është në dëshirë në njëri që se dënë me majtën, është e lejushme për ta. Me rritë, ma thanej me përdorë për rëshime, e kështu me ra. Nërsa miju nuk lejohet më përdorën. Edhe, pa ma pashu se qëfar miju është taj. Thot, nuk është kafsh e cila lejohet me përdorë, më shërby me ta, edhe me mbajtën. Andaj miu nuk lejohet kurse lepuri lejohet. Allahu Azza wa Jalla më smiru. Sallallahu alejhi ve sellem Muhammed wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.